It's a pleasure to invite one of the activists of the democratic movement in Albania and founder of the Useful to Albanian Women Association. Please give the warmest welcome to Ms. Sevim Arbana. Mbrojtësja e drejtave të grave në Shqipëri dhe aktivistë e drejtave të njerëzit dhe punës së paqes në botë, kohët e fundit jam njohur me një ngjarje të tmerrshme që ka ndodhur në Iran. Është vrasja e vajzës 14 vjeçare Romina Ashrafi, e cila vritet barbarisht nga babai me një drapër. Gjykata dhe shoqëria iraniane, mullat e quajnë këtë vrasje për nder. Por nuk është kështu, kjo vrasje nuk ka qenë për nder. Romina shkon në gjyq, në ta ashpërquhet në një gjykim, i cili ja dorëzon vajzën babait kriminal dhe ky e fut në një aul lopësh dhe vret barbarisht vajzën, e cila kur largohet nga gjykata me lot në sy, i thot gjykatës që nëse ju më dërgoni në shtëpi, babai do të më vras. Në drejtësinë iraniane nuk është krim të vrasësh një vajzë, është krim të kundërshtosh regjimin e mullave. Dhe kjo nuk është rast i parë që ka ndodhur në Iranin e sotëm. Urrëtia dhe kundërshtimi ndaj mbështetjes të muxhahedinëve është përgjigje e fortë duke bërë akte kriminale ndaj këtyre njerëzve që kundërshtojnë regjimin. Gazetat iraniane raportuan se Romina kishte qartë dhe asnjë nuk u prej nga kjo, dhe kjo ishte e tmerrshme. Babai e çon në thertore vajzën dhe e vret barbarisht. Fatkeqësisht, në një situatë të tillë, komisioneri i lartë i Kombeve të Bashkuara nuk reagon dhe nuk e quan krim këtë akt të tmerrshëm, po thot krimi është që bota t'i vejë sankcione Iranit. Ne në këtë situatë nuk duhet të ndalim, ne nuk duhet të heshtim, sidomos aktivistët e drejtave të njerëzit, sidomos punonjësit e paqes në botë dhe gjithë grupimet që kundërshtojnë këtë akt barbar, i cili nuk është i vetmi dhe ka shumë të tillë. Si aktiviste të drejtave të njerëzit, ne i bëjmë thirrje të gjithëve mos heshtin dhe i drejtohemi të gjithë njerëzve që luftojnë për demokracinë e vërtetë në botë dhe në Iran. Ndërkohë, unë kam vite që mbështes rezistencën iraniane, jam njohur me të, kam marrë pjesë në tubime dhe organizime të mëdhaja dhe në atë tubimin e madh që ato e bëjnë çdo vit në qershor. Dhe jam shumë optimiste që programet e zonjës Rajavi, madam Rajavit, 10 pikat e saj për parazi janë pikat të forta për liri dhe demokracin dhe vendosjen demokracisë në Iranin e sotëm. Ndaj mendoj që të gjithë ne duhet të mbështesim rezistencën në Iran.